Zotin Gjekmarkaj. Kthehemi pastaj mbas. Kthehemi, po patjetër, dua të pyes zotin Gjekmarkaj. Si e pat këtë vendim dhe e prisnit që do të ishte kështu apo kishit pritshmëri tjetër? Secili prej nesh për arsye profesionale, pra disa prej nesh për arsye moshe, e kemi ndjekur trajektorën e zhvillimeve demokratike, le të qojmë 34 vite në Shqipëri dhe kemi parë se sa e vështirë është të sankcionosh disa standarde, të arrish në disa gjëra që mundi konsiderosh njëje të demokracisë ose të kushtetutës në Shqipëri vit pas viti. E kemi parë se sa herë është dashur të ndërhyjë ndërkombëtarët për të ruajtur disa të drejta të opozitës, po themi sepse ajo është gjithmonë më rrezikuar në një sistem të ri parlamentar si ky i Shqipërisë vetëm 34 vjeçar praktikisht. Dhe sot gjykata kushtetuese për mua ka kryer një regres historik. Regres? Një regres historik. Pse? Sepse ajo shfuqizoi çdo përpjekje që është bërë për të ruajtur, le të themi, jo thjesht imunitetin e deputetëve, por garancitë kushtetuese të opozitës dhe përpjekjet që janë bërë për ta përsosur këtë betejë. Unë nuk them që politikani duhet të ketë asnjë status të veçantë mbrojtje nëse është fajtor para ligjit, por është ajo që tha Iljaza që funksionon kudo në Evropën e qytetëruar, që është një vendim i formës prerë ai që dënon një politikan. Ti ke rastin e Lega Nord, si quhet Salvini, Salvini i cili prokuroria e Palermos kërkon 6 vite burg për të, ndoshta gjykata për mënyrën se si trajtoi emigrantët me anijet kur ishte ministri i brendshëm në qeverinë Kontes. Dhe prapë është i lirë. Gjykata jo, mund ta dënoi gjykata shkallës së parë, edhe mund të shkojë gjyqi 3 vjet, 4 vjet, 2 vjet, dhe ai përsëri kryen detyrat e tij në Parlamentin Italian si ministër aktual i qeverisë Meloni. Ke patur rastin e Silvio Berlusconi që ka bërë 135 çështje gjyqësore, po dakord. Vetëm kur u dënua me formën e prerë për me punë shoqërore, atëherë ju ndërprerë edhe mandati i senatorit. Ndërsa këtu ka ndodhur krejtë kundërta, gjykata sot është treguar parendes dhe pa kurajo profesionale për mua në vendimin që ka marrë ndaj Sali Berishës. Më fal, duhet t'ia shtemi publikut që zoti Berisha është në arrest shtëpisë se refuzoi vendimin. Ta mbaroi, do ta kryente aktivitetin e tij politik. Ta mbaroi, do ikte një arsyetimin. Sot me vendimin është ajo që i rikthejmë arsyetimit me parshën të Manjanit, praktikisht e ka zhveshur deputetin, parlamentarin, sepse imuniteti nuk është i agronit si deputet, është i statusit deputetit si përfaqësues, i cili nuk mund të, duke ditur o nivelin e profesionalizmit, pse jo të ndëshmërisë të shumë gjyqtarëve, prokurorëve shqiptarë, cila do njëherë lënë për të dëshruar, manipulimit politik që ata mund të kenë, të marë zvarë në kuptimin metaforik, politikanë shqiptarë, deputetet, dhe konkretisht deputetet e opozitës, si që po ndodhë me leadershipin e opozitës. Pra e konsideroj një larje duash si Ponc Pilati. Larje duash këtë vendim gjykatës. Absolutisht një larje duash, një sjellje prej trumcakësh. Trumcak, po trumcak, vërtet, do të thënë sepse nga kush kishte frikë gjykata kushtetuese. Gjykata në vend që të krijonte, le të themi një standard të ri, garancish. Ta shfaqte veten të distancuar, le të themi nga pjesa tjetër që po shfaqet shpeshherë shumë jakobine, edhe druhej që po shkojmë drejt një sistemi mjaft jakobin drejtësie, duke ushqyer një populizëm i cili nuk i bën mirë as standardi liberal dhe demokratik të këtij.